ajo grup moshe që mua më ka masakruar, më ka paragjykuar, sot janë fansat më të mëdhenj të këtyre programeve. Dhe këtu, që këtu fillon edhe që don pak, edhe mendon në çfarë lloj paradoksi kam jetuar unë. Ndjehesh si e tradhtuar me sa kuptoj? Ndjehem shumë e tradhtuar sepse edhe sot që ne flasim, njerëz viral janë njerëz që për mendimin tim, me gjithë respektin për këdo, thuhen vetëm brot shkolla me një gjuhë të frikshme dhe mbi të gjitha analfabet. Ti po thua që pare gjukosh akoma sot e kësaj dite, për shkak jo, mua më ngelli si, okay. Si një shenjë dhe që më duhet ta mbar gjatë kohës me vete, ndërkohë që njerëzit sot janë fansat më të mdhenjë të atyre programeve dhe të atyre personajeve që po bëjnë ato hapa që pra Gjensila pati guximin t'i bëj 8 vite më parë. Pra janë disi hipokrit, po thua. Pra ty të kanë sulmuar, po për të një të një që sot e duar trokase. Ndoshta nuk ishte gati publiku për atë që unë bëra në atë periudhë që e bëra. Në qofë se unë sot do kisha bërë të një të hapa, në base do isha emri mi lakuar në për media, apo një nga njërzit më të adhuruar, le të themi kështu në thonjë za. Okay. Dërsa, në momentin që unë e bëra, publiku nuk ishte gati për ta parë, dhe për ta pranuar që fundja aty ishim në një shtëpi të monitoruar, dhe ideja ishte që ti po shkon si një person, dhe do të regoje të gjitha anët e karakterit. Dhe besoj që të gjitha familje shqiptare kur fiken drita të bindi qka. Naturisht. Por ti pate guximin ta bëje në sy të gjithë publikut. Dhe nuk është e bërë qëllimisht, po të them thjesht për jetova atë ndjenjë që unë kisha. Po çfarë të mërziti që the mjaft më me Shqipërinë? Lodhja. U lodha duke u përpjekur të tregoj që jam e vërtet, unë jam kështu. Më thënë gjatë gjithë kohës duhet ju jepje një farë shpjegimi që pse je ti aty, se ti ke bërë atë. Më thënë gjatë gjithë kohës kam bërë, ti ke bërë atë. Dhe akoma e sot e kësaj dite, pavarësisht viteve që kanë kaluar, nuk e kuptoj çfarë kam bërë.